18 dhjetor. Duket që qeveria shqiptare funksionon si grup i strukturuar kriminal, ordiner. Çifti kryeministëror ngjason gjithmonë më shumë me çiftin Ceaușescu të Rumanisë. Asnjë shqiptar nuk uron që fundi të jetë i njëjtë. Por Rama, siç thot Berisha, ka 140 udhëtime me avion brenda një viti. Kur SPAK I ka shkuar afër zyrës së tij tek Lubia, sot janë publikuar mesazhe më tej se vulgariteti rrugaqëror, duke I vënë një epitet, jo thjesht pallosh, por shumë poshtrues. Ku e gjen forcën Lubia? Janë miliarda dollar të vjedhur, nuk janë miliona. Por ajo që ka ndodhur mbas mandat arresteve për kreun e Akshit, Karçanaj, 2 biznesmen janë ratisur. Kush I ka informuar? Natyrisht policia e Ramës. Është një grup I strukturuar kriminal që duhet të jemi realist, mbase si indicie kanë bërë edhe deklaratat e një pjesëtar të grupit strukturuar kriminal, Ametaj, I cili është në kërkim të azilit në Zvicër. Për Agasin, ai ka qenë I pari që ka folur. Madje ka gjasa që ai ka raportuar tek Jurikim për të gjitha këto që ndodhin sot. Ai ka kaluar Jurikim të shefët e saj në Washington. A ka qenë minimal interesi amerikan për të luftuar korrupsionin në administratën Biden dhe Blinken, sepse amerikanët dihet që nuk janë aq shumë të ndjeshëm tek korrupsioni. Ja kam thënë shembullin e Mubarakut, ose tani si po pajtohet me Lukashenko. Por ajo që ndodhi në Bullgari, mbas aksioneve të Peskit, qeveria ra. Pra nuk janë aq Mehmet sa duket departamenti I Rubios Mehmet. Nga faktet e reja, grupi strukturuar kriminal ka përdorur policinë për të ushtruar dhunë ndaj pjesëmarrëve në tendera dhe kanë bërë pengmarrje, pra thjesht organizat mafioze. Ndaj nuk është rastësi që Washington Examiner nga shkrimi Rama si Noriega shkoj tek shteti mafios trafikant I Ramës, por a do të marrë një kalim të lirë nga Trump, pra këmbanat dhe topi ka ngelur tek shtëpia e Bardhë, tek njerëzit që janë rreth tij. Ende departamenti nuk po del haptas, por janë në dieni të gjithçkaje që ndodh. Fakti që zyrtarët amerikanë kanë ardhur dhe nuk e kanë përfillur çiftin kryeministëror, kreun e grupit strukturuar kriminal, por kanë mbështetur SPAK, në tregon qartë që interesat amerikane, siguria kombëtare është prekur nga Aruba. Edhe kjo një informacioni pjesëtar I grupit kriminal më parë, Ametaj, I cili ka folur të paktën, për mua do të ishte kthyer në Shqipëri, por ka frikën se e vrasin, për të deponuar realisht. Pra ai mund të deponoj për dumanët, sepse ai di shumë. Kur shikon median shqiptare se si e mbrojnë Ramën dhe grupin e tij të strukturuar kriminal, madje dhe ish deputet PD-s që sot hiqen si analist, të vjen përshtirë. Por përsëri, përse nuk reagojnë shqiptarët? Janë të përshtirë dhe mediokër çifti strukturuar kriminal me miliarda dollar të vjedhura të hapura kudo në parajsat fiskale, deri këtu në Manhattan. Rama deri tani ka dashur të shesë idenë që do të puthen me Kushnerin, me Ivankën, do të naftojnë në Mar-a-Lago, do të hyjnë në shtëpinë e Bardhë, por shuplaka që një mediokër Kushner mori në Serbi, u detyrua të largohej mbasi 4 zyrtarë të lartë prokuroria serbe I ka ngritur akuza, e njëjta gjë duhet ndodhi në Shqipëri me këta që gatuan këtë shitje falas Sazanit. McGonigal po e heton Dumanin, e ka pranuar. Duhet hetoj dhe Sazani. Se pastrim galopant. Ndaj e kam thënë që Rama endet si që futin e përshkretir për të shitur aksionet që ka të oligarkët e mëdhej. Ja thash dhe dje, oligarkët
janë hetim dhe duhet dënohen. Dikush pas ka paguar, si thonë, $6 milion në Zvicër për Lubin, që nuk është asgjë. Miliona të tjerë, një oligark tjetër në Kanada, ku thuhet për Spiropalin. Pra, mbreti ka dalë akuriq. Tërësisht, a do duan Amerikanët të kenë një aleat tillë në Ballkan? Nuk besoj. E njëjta gjë do të ndodhë siç ngjau me Bullgarinë. Departamenti e përshkallëzoi luftën ndaj tyre, edhe pse mesazhet nuk thuhen publikisht, sepse nuk ka dhaj shumë rëndësi. Nga ana tjetër, disa figura ligavece pa asnjë lidhje shpirtërore me PD-n, madje dikush që doli me shkop bejsbolli, luan lojën e ballukut të Tramës. Opozit me opozitën, siç ka qenë klani gjithë jetën. Një nisëm me Hoxhës Lisandrit për të larguar nga drejtimi të gjithë elementet të Soros tek PD-ja është duhet falendëruar, duhet vlerësuar. S'kan asnjë lidhje me djathtën shqiptare, asnjë lidhje me traditat, me familjen, open gay, antifamilje, dhe të pavotuar. Do të ishte një hap më përpara. Protesta nuk bëhet me datë. Dasmat, fejhesat, lajmet, hajde të prenden, hajde të shtunën, plasin vetë. Nuk ka ku shkon, mbas këtyre fakteve monstruoze, të këtij grupi të strukturuar kriminal nga Durrësi, Sinaloa. Ajo do t'ja ha kokën Ramës. Por çdo gjë ngjet aty brenda. Natyrisht që këtu për mua ja kanë vënë kryqin. Sepse ka prekur atje ku s'duhet. Dhe diskursi i tij politik anti-amerikan, që më vonë përgatit që jam i viktimizuar, si dikur Hoxha, sepse në shpirt në themel janë varshavian, dhe ajo që thot Berisha ke hikur me autoblind në 91-shin do të ngjas përsëri. Mbi të gjitha ke larguar 1 milion vetë. Dhe vjedhje të tupshme të një nivelit. Por ti vjedhjen e ke nisur që tek bashkia. Ti ke hyrë në politikë për të vjedhur, për të bërë miliarder, për të shfaqur si figurë e madhe historike. Të njëjtin gjë synoi Gaddafi, Mubaraku, në Tunizi, 10 fundit tyre, Sadami. Sa do ta tolerojnë? Nuk e di. Ndërkohë, shqiptarët presin si do t'rregojë Amerika. Natyrisht që presidenti Trump mbështet të djathtët, por jo ai personalisht i cili ka problemet shëndetësore, por njerëzit që janë rreth tij dhe 20-25. Shefja e kabinetit i Susan Wiles, padashje e nxori mbretin Lakuriq. Bill O'Reilly thotë që s'ka përse kjo zonjë e hekur, shefja e kabinetit, t'japi një intervistë për një revist Vanity Fair ultra e majtë. Autori i shkrimit, Chris Whipple, sapo ka zbuluar detaje, manice do të thoshte Bill O'Reilly, nga biseda e tij me Suzy Wiles, shefen e stafit Trump. Ja çfarë thot ai. Wiles i tha që i ka lexuar dokumentet e Epstein dhe pranoi se Trump është në to. Wiles ka thënë se i kërkoi Trump të mos i fal protestuesit e dhunshëm të 6 janarit, ai e injoroi këshillin e saj. Ajo pranoi se Trump po kërkon hakmarrje. Kur të ketë një mundësi, thot ajo, ai do ta bëj. Ajo u përpoq ta bind Trumpin të ndalonte larjen e sapeve kundër armiqve të tij politik mbas 90 ditësh në detyrë. Kjo përpjekje dështoi, sepse dëshira e Trump për hakmarrje nuk u ndal kurrë. Shefja e kabinetit Wiles kundërshtoi drejt për drejt pretendimet e Trump për Bill Clinton. Ajo deklaroi se nuk ka asnjë provë që Clintoni vizitoi ndonjëherë ishullin privat të Epstein. Ajo e përshkroi Trump gjatë intervistës si një person me personalitet alkoholik. Wiles tha se aftësia e saj për të punuar me Trump vjen nga rritja e saj me një baba alkoholik, gazetarin sportiv Pat Shamrock.
Për zvendës presidentin J.D. Vance, Wiles tha se ai ka qenë një teoricien konspiracioni për një dekadë dhe tha se konvertimi i tij nga kritiki Trump në besnik ishte diçka politike nxitur nga ambicjet e tij në Senat dhe jo nga parimet, thot ajo. Ajo e përshkroi Elon Musk si një përdorues të deklaruar droge, si një rosak i çuditshëm, veprimet të cilit shpesh nuk ishin racionale dhe më kanë lënë të tmerruar. Drejtori i buxhetit Russell Watt e quan një fanatik absolut të krahut djathtë. Wiles mbrojti Usaidin duke thënë se kushdo që i ka kushtuar vëmendje qeverisë e di që ata bëjnë një punë shumë të mirë. Ajo tha se prokuroria e përgjithshme Pam Bondi e injoroi plotësisht trajtimin e dosjeve Epstein, duke shpjeguar së pari ajo tha se dosja plot me asgjë, pastaj ajo pretendoi se lista e dëshmimtarëve ose lista e klientëve ishte në tavolinën e saj dhe më pas tha nuk ka listë klientësh. Ajo tha se administrata duhet shikojë me kujdes deportimet për të shmangur gabimet. Duke i referuar dy nënave që u arrestuan dhe u deportuan me fëmijët e tyre pasi morën pjesë vullnetarisht në takimet rutinë e migracion, Wiles tha, nuk mund ta kuptoj se si e bën atë gabim, por dikush e bëri. Ajo përpoq pa sukses ta binte Trump të vononte tarifat e mëdha, duke përmendur një mosmarrëveshje të madhe midis këshilltarëve të tij. Wiles e përmlodhi mentalitetin e qeverisë së Trump në këtë mënyrë. Ai vepron me bindjen se nuk ka asgjë që nuk mund ta bëjë. Asgjë, zero, asgjë thot. Pra, intervista e saj natyrisht është marrë jashtë kontekstit dhe kanë botuar pikërisht ato që donin botonin. Dhe kishte drejt kur Bill O'Reilly thotë që pse shkon e futesh tek muret e armikut tu. Ndërkohë, diçka që më intereson, i kthejmë edhe një herë Ramës, kreu i shtetit narkoshtetit, sipas Washington Examiner, që është gazetë e kontrolluar nga 2025, dhe Trump ka shpallur si organizatë terroriste qeverinë e Venezuelës. Një armë shkatrimi masiv. Presidenti Trump ka nënshkruar një urdhër ekzekutiv që e kategorizon fentanilin narkotik si një armë shkatrimi masiv. Sinaloa dhe njerëz të Ramës këtu janë të përfshirë, Aruba dhe 140 udhëtimet e tij për të transportuar drogë, thot Berisha, por dhe për të pastruar miliardat e dollarë. Trump e bëri këtë për të rritur mundësinë e tij ligjore në marrëdhëniet me Meksikën, eksportuesin më të madh të fentanilit në botë. Presidenti është i gatshëm të përdorë forcën ushtarake kundër tregtarëve drogës, siç e ka parë bota me shkatrimin e anijeve venezueliane. Rama është i friksuar kur i kanë thënë si Noriega, kjo mund ngjas. Veprimi toksor po vjen, do të thoshte Bill O'Reilly. Meksika ka qenë një vend i korruptuar që nga shekulli 20. Kartelet e drogës sundojnë një të tretën e kombit përmes frikës. Në 12 të Ramës, kartelet, trafiqet, korrupsioni kontrollon Shqipërinë. Në Meksik, ata vrasin kundërshtarët dhe familjet e tyre sipas dëshirës. Grupi struktural kriminal i agasit, çfarë ishte? E njëjta gjë, marrin njerëz peng. Qeveria në Mexico City është shumë e dobët. E njëjtë me Ramën, që të përballohen me krimin. Prandaj Amerika do të përballohet me një zgjedhje. Do të lejojnë qindra mijëra amerikanë të vdesin nga droga ose të shkatrojnë strukturën e kartelit. Kaq është. Pra duke shkatruar strukturën e Sinaloas, ke shkatruar Ramën. Nuk ka mundësi tjetër. Fentanili, droga është helë. Është i lirë për të prodhuar, i lehtë për ta futur kontraband. Miliarda dollar rrjedhin nga njerëz të dobët që e blejnë. 100 miliard dollar. Problemi moral është këtu. Amerika është e vendosur ta eliminojë atë dhe ata që përfitojnë prej saj.
Rama është nga përfituesit më të mëdhenj të trafiqeve përmes Sinaloës. Dhe pje për Italisë mos pranoj dhurata e të puthet me të, sepse me qindra dhe me mira fëmijë të Bashkimit Evropian vdesin nga droga që vjen nga Shqipëria, pasi ka marrë nga Sinaloa me kupolën mbrojtëse të Ramës. Bashkimi Evropian duhet ta kuptojë këtë. Rama është një kancer malign në Ballkan. Dhe fjalori i tij që do të gjejmë aleat të tjerë ka kërcënon. Thjesht një plesht përpara këtij vendi të madh. Ka vdekur mbretëria e Sorosit të mbaj me oksigjen çiftin mediokër kusar të mëdhenj. Lubia apo dyshi qeverisë reale bashkëshorti e tij e kapur në përgjime nga europianët. Urdhra për tender, urdhra për të luftuar kundërshtarët dhe kalesa milion dollar në parajsat fiskale. Dosjet në Amerikë të jetë masive. SPAK i është afruar Surrelit. Nuk të shpëton Brukseli kur SPAK afrohet e Surreli. Ndaj mendje. Është e thjeshtë. Shkarkoje Lubin të shpëtosh pjesëtarët e familjes të kapur keq. Ky SPAK duket që nuk tërhiqet. Ka ndryshuar gjithçka. Natyrisht kujtuam se Jurikimi bëri qok në fundit Dumanin për të bërë një pit stop në departament, por në departamentin e drejtësisë i është ofruar qasja e mos tolerimit më të Ramës. Dhe kjo duket qartazi, kur gjithë zyrtarët amerikanë që vinë e injorojnë, nuk e përfillin dhe fundi dihet. E keqja ka një emër, Edwin Rama. Ka gjetur njerëzit më të paaftë që përfaqësojnë. E pat ministrën e jashtme në Greqi në deliri, në disa foto foshnjërake, ndërkohë që homologu grek është paktën dinjitoz. Nuk duhet të ketë asnjë takim zyrtari të lartë shqiptar me grekët pa filluar çamria. As nuk diskutohet. Dhe njëjta gjë, Kosova nga krau tjetër. Por Rama nuk e do Kosovën. Rama, edhe pse hiqet sikur është shqiptar i madh, vajti e veshur si klon të festa e largimit të ambasadores greke. Ambasada shqiptare amerikane ulet dhe pranon dhe dikoj që ka vetëm një deputet të takoj, mbase ai do të ketë bërë kërkesa pafund dhe pafund, por Ramën jo. Një tmerr pafund apo fundi tmerrshëm. I e kapur Riko quhet këtu, grup i strukturuar kriminal. 120 miliard dollar buxhet të vjedhur. Akuza që veprat publike janë të rrezikshme. Thuhet që nuk ka hekur tuneli i Llogaras. Kjo është skandaloze. Rrugët që ndërtohen nga oligarkë që nuk din të ndërtojnë një pjatë çor për bën rrugë dhe që bien. Duhet një republikë e re, një qeveri teknike, një sistem i ri zgjedhor dhe ndëshkim kapital edhe me dënim me vdekje për korrupsionin qeveritar. Mos e duket ta bie ka bërë Singapori. E vetëm kështu shpëtojmë nga këto monstra mediokër dhe përbindshë, nga çifti i korruptuar kryeministror. SPAK ka rrethuar kryeministrinë, por i është afruar dhe Surrelit. Megjithatë shqiptarët duhet din të reagojnë. Nuk ka pse presin shtunën ose të martën që të premten në dyert e parlamentit shqiptar. Beteja fillon por nuk mbaron aty. Bana King,
në Shqipëri.